Yeah, hello, we come from Germany and we make a travel over Kemi ardhur nga Gjermania, po bëjmë një tur tremujor nga Gjermania në Greqi dhe më pas në Shqipëri. Ishim shumë kurios të shikonim qytetin e Vlorës, të njihnim njerëzit. Do të rrim 3 ditë në Shqipëri, deri tani na ka pëlqyer shumë. Moti është shumë i mirë dhe njerëzit janë shumë mikpritës. We like the sun, the good weather and the nature. Yeah. I like Albania a lot. It's a good place to travel. We Na pëlqen shumë Shqipëria, është hera jonë e parë dhe është vend shumë i bukur për të udhëtuar. E dëgjuam nga shokët tanë që e kishin vizituar më parë. Do të qëndrojmë këtu për 2 javë. Njerëzit janë shumë miqësor, ushqimi është fantastik. We like the food, very good food. Yeah. We came for, I don't know, 3 days. Ne erdhëm për të ndenjur 3 ditë, po vizitojmë Ballkanin dhe më pas do të kthehemi në Slloveni. Ishim edhe në Saran, por na pëlqen më shumë Vlora. Natyra është më e bukur, do të vim përsëri për të vizituar zonat malore. We came for 2 days.